Shikues TV News, mirë mbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ. Unë jam Kassandra Pali, unë jam më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Pakor pasi kishin qëlluar për vdekje policinë e Kosovës, Afrim Bunjaku, sulmuesit serb, largohen nga manastiri i Banjskës në Zveçan drejt maleve në këmbë. Pamjet e filmuara me dron dhe të publikuara nga agjencia e lajmeve Associated Press tregojnë rreth 30 persona të veshur me uniformë ushtarake dhe të maskuar që fillimisht lëvizin brenda manastirit dhe më pas vrapojnë drejt malit. Pas një përplasje të armatosur me policinë e Kosovës dhe vrasjes së një efektivi blu që solli rindezje të tensioneve në veri, Associated Press ka sjell ekskluzivisht pamjet me dron të momentit kur terroristët serb largohen nga manastiri Banjskës në Zveçan dhe zonat përreth tij. Disa prej këtyre terroristëve janë larguar nëpërmjet disa autoblindave ndërsa të tjerët vrapuan në territorin malor rreth manastirit. Në pamjet e publikuara shihet se si këto agresorë ecën në kujdes për rreth mureve të manastirit për të mos u pikasur ndërsa marrin makinat për t'u larguar. Sipas asaj që raporton Associated Press, në pamje janë rreth 30 burra të maskuar me uniforma luftarake. Një informacion ky i deklaruar dhe i konfirmuar më parë edhe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Shumica e këtyre terroristëve vrapuan drejt maleve për t'u larguar nga manastiri pas disa orëve të shkëmbimit të zjarrit që patën me policinë e Kosovës. Si pasojë kësaj përplasje, autoritetet në Kosovë kanë konfirmuar se janë vrarë 3 terroristë serb dhe janë arrestuar 6 të tjerë. Pamjet ekskluzive të publikuara nga Associated Press janë dëshmia e parë filmike që vjen nga Banjska, se si përveç terroristëve të vrarë, lënduar apo arrestuar, shumë të tjerë arritën që të aratiseshin apo të largoheshin nga manastiri. Për autoritetet e Kosovës nuk ka dyshime se kriminali serb në listën e zezë të SBA-ve Milan Radojčić ishte mes grupit të terroristëve që sulmuan me armë policinë. Ministri i Brendshëm dhe drejtori i policisë së Kosovës thanë se në manastir gjetën dokumenta dhe prova që lidhin serbin famkeq me këtë ngjarje. Autoritetet kosovare kërkuan Beogradit të dorëzojë të gjithë personat e përfshirë në këtë sulm ku humbi jetën dhe një oficer i policisë së Kosovës. Autoritetet kosovare thonë se Milan Radojčić, nënkryetari i listës serbe, njëkohësisht një kriminal i skeduar në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ishte mes terroristëve që sulmuan policinë e Kosovës nga manastiri i Banjskës. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla ju referuar gjetjeve brenda manastirit pasi policia mori kontrollin e tij. Në këto materiale, po ashtu kemi gjetur edhe dokumente të kriminalit që po ashtu është edhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Milan Radojčić. Dokumente këtu që dëshmojnë lidhjen apo pjesëmarrjen e tij të drejtë për drejtë në këtë aksion. Kjo është lista e armëve apo lejeve zyrtare të institucioneve të Serbisë, dhënë Milan Radojčić, ku është edhe lista me armët të cilat ai posedon. Drejtori i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, solli një provë të fortë që të çon tek serbi Milan Radojčić. E një nga automjetet Mercedes G-Class me targa BG 1107 YY është gjetur një dokument të aplikimit të lejes së armës së personit Milan Radojčić, njëherit nënkryetar listës serbe. I dyshuar për përfshirje në shumë raste kriminale në Republikën e Kosovës, dokumenti është lëshuar nga autoritetet serbe, duke ngritur dyshimin e fuqishëm që në mesin e personave të armatosur dhe të uniformuar ka qenë edhe vetë Milan Radojčić. Kreu i bluve të Kosovës tregoi para medjave dhe arsenalin e armëve që u gjetën brenda në manastir. Në brendit të cilave automjete gjendin një sasi e madhe armatimi të kalibrave ndryshëm, raketa hedhës, si dhe 10 uniforma, duke përfshirë edhe uniforma të cilat dyshohet se kishin zhveshur personat armatosur me qëllim që të infiltrohen me lehtë në mesin e civilëve. Gjithashtu, brenda ambienteve të manastirit janë gjetur disa armë automatike dhe raketa hedhës që dyshohet se janë përdorur nga personat armatosur me qëllim të sulmeve terroriste ndaj policisë Kosovës. Ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla i kërkoi Serbisë të dorëzojë pranë autoriteteve të gjithë agresorët që morën pjesë në sulmin e së dielës kundër policisë së Kosovës. 6 terroristë plagosur po trajtohen në spitalin e Novi Pazarit dhe kërkojmë nga Serbia që ata të dorëzojë menjëherë autoriteteve të Kosovës që t'i përgjigjen drejtësisë për aktet e tyre terroriste. Forcat të shumta të policisë së Kosovës dhe trupat e EULEX po monitorojnë situatën në fshatin Banjsk të Zveçanit pas përplasjeve me armë të së dielës nga të cilat një oficer mbeti i vrarë nga terroristët serb.
Autoritetet kosovare konfirmuan 4 agresorë të vrarë përgjatë përleshjeve me policinë dhe 6 të arrestuar në manastir. Ata po mbajnë në paraburgim në akuzat sulm kundër rendit, përgatitje veprave terroriste ose veprave penale, si dhe mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Shëbat vazhdojnë të bëjnë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të shtensionojnë situatën mes tyre. Sot ishte sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken që lëshoi një mesazh të qartë kur quajti të papranueshëm sulmin ndaj policisë së Kosovës. Edhe Bashkimi Evropian apeloi palët që të rikthehen tek dialogu. As well as people around the world. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken e ka cilësuar si të papranueshëm sulmin ndaj autoriteteve policore në veri të Kosovës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, zyrtari i lartë i Washingtonit u bëri thirrje të dyja palëve, Prishtinës dhe Beogradit, të rikthehen dialogut. Sulmet e dhunshme ndaj policisë së Kosovës pranë manastirit të Banjskës janë të papranueshme. I bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës dhe Serbisë që të shmangin veprimet që mund të nxisin më tej tensionet dhe të kthehen më njëherë dialogu të lehtësuar nga BE-ja. Edhe Bashkimi Evropian ka dënuar fuqishëm sulmin ndaj policisë së Kosovës. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano theksoi domosdoshmërinë për të gjetur një zgjidhje për të dalë nga kjo krizë. Gjithë kjo vetëm nënvizon atë që Bashkimi Evropian ka thënë gjithkohës. Ne duhet të gjejmë rrugën për të dalë nga krizat e vazhdueshme dhe të kthehemi në zgjidhjen normale të problemeve përmes dialogut, sepse depërshkallëzimi është urgjent i nevojshëm dhe kjo u theksua në një mënyrë shumë të dhimbshme. Dje, ditë më parë, javë më parë, madje edhe muaj më parë. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, u takua pas ditën e kësaj së hënë me këshilltarë diplomatik të Francës, Gjermanisë dhe Italisë. Takim ky ku mori pjesë edhe i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor. Lajçak shkroi në profilin e tij në rrjetin social X se patën konsultime intensive dhe thelbësore mbi hapat e zbatimit të marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, si edhe mbi situatën e tensionuar në veri. Aleksandar Vučić takoi ambasadorin e Rusisë në Beograd vetëm një ditë pas vrasjes së policit kosovar. Presidenti serb fajsoi Albin Kurtin për spastrim etnik, ndërsa Kremlini përmes një deklarate zyrtare tha se po ndjek nga afër situatën në veriun e Kosovës, por në asnjë çast nuk dënoi vrasjen e policit nga terroristët serb. Vetëm një ditë pas sulmit në veri të Kosovës, ku mbeti i vrarë një pjesëtar i policisë, presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me ambasadorin e Rusisë në Beograd. Teksa ka publikuar një foto në rrjetet sociale me diplomatin rus, kreu shtetit serb ka akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për spastrim etnik me mbështetjen e bashkësisë ndërkombëtare. Bisedë e rëndësishme me ambasadorin e Rusisë, mirënjohës që i dëgjoi lutjet dhe kërkesat e palës serbe, e informova ambasadorin rus për faktin se në Kosovë po kryhet spastrim etnik brutal, i organizuar nga Albin Kurti me mbështetjen e një pjese të bashkësisë ndërkombëtare. Vučić nuk dha detaje se për çfarë kërkesash bëhet fjalë, ndërkohë nga ana tjetër Kremlini ka dalë në krah Beogradit. Rusia nuk e dënoi sulmin vdekjeprurës të personave të maskuar ndaj policisë së Kosovës në Zveçan një ditë më parë, megjithatë tha se po e ndjek nga afër situatën. Gjendja është e vështirë në Kosovë. Ne shohim një qasje tradicionalisht të anshme ndaj serbëve. Gjendja është shumë e tensionuar dhe me gjase rrezikshme. Ne jemi duke vëzhguar atë nga afër. Raportohet se ka thënë zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Një ditë më parë Vučić i drejtoi gishtin Albin Kurtit si përgjegjës për situatën e krijuar, duke thënë se disa serb të Kosovës u rebeluan duke ngritur barrikada që mos të vuajnë më terrorin e kreut të qeverisë. Ekspertët e sigurisë janë të bindur se sulmet në veriun e Kosovës janë të orkestruara nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Për ABC News ata thonë se grupet kriminale që sulmuan policinë në Banjsk janë të strukturuara dhe të specializuara nga forcat ruse. Ekspertët e sigurisë bashkohen në pikën që sulmet e ndodhura në veriun e Kosovës janë të dirigjuara direkt nga presidenti Aleksandar Vučić. Ky është një grup paramilitar dukshëm i mirë organizuar dhe i mirë financuar, sepse ato armë nuk blien kollaj, nuk magazinohen kollaj, nuk lëvizen aq lehtë. Kam frikë se është kjo ideja që çdo gjë kalon nëpërmjet Beogradit.
ose Vučić nga zyra Vučićit. Tani më mund të argumentohet, mund të dëshmohet dhe mund të faktohet që kjo strukturë ka patur urëdhëncin e saj, që është Aleksandar Vučić, ka patur shefin operative, që është drejtori i BIA-s Aleksandar Vulin, dhe ka zbatuar doktrinën ushtarake të mbështetur nga ambasadori rus. Për ABC News, eksperti Drizan Shala tha se struktura që kreu sulmin në veriun e Kosovës ishte e mirë organizuar dhe shënjestra e tyre ishte posta e policisë. Misionet të cilën kanë patur këtë grup i mirë i strukturuar në aspektin vertikal dhe horizontal, ja dëshmon se misionet tyre ishte pika policore që da është vetëm 2 km larg pikës ku ka ndodhur incidenti. Pra, kjo dëshmon faktin që kjo plan ishte detajuar, ishte përgatitur mirë, ishte qëllimi dhe zënimi, por fatin në fatkeqësi deshi se policë të rendet të përgjigjen një thirrje nga marrja informacione operative që është duke ndodhur një kontrabandim në atë pjesë, me të mrinë vendin e ngjarjes ka ndodhur edhe sulmi në drejtim të patrullës policore. Eksperti Shala tha se ky grup serb është prej 30 persona që ndronin në Kosovë që prej vitit 2021 dhe se të gjithë pjestarët kanë pasur trajnim të specializuar nga ushtria ruse. Të gjithë pjestarët e këti grupit të janë pjesë përbërse edhe të mbrojtjes civile, po edhe brigadës e veriut kanë pasur trajnim të specializuar nga pjestarët e ushtrisë speciale ruse Speznas dhe një kosisht ishin pjesë përbërse një pjesë të tyre edhe pjesë e Wagnerit rusë. Pra kjo dëshmon faktin dhe potencialin që ky grup në mënyrë sistematike duke kryer veprimet e tyre për të njohur terrenin, për të marrë informacione relevante, kanë përgatitur një plan të tillë. Eksperti i sigurisë Adrian Shtuni tha në ABC News se në këto kushte Kosova duhet të kërkojë zgjidhje politike dhe të bëjë kujdes në hapat e saj. Është tavolina e diskutimeve, e dialogut, e diplomacisë ajo që do ta zgjidhë këtë çështje. Nuk do të jetë asgjë tjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç politike në këtë mes. Domethënë, duhet kuptohet që kërkesat e aliatëve shumë të ngushtë Kosovës që e kanë ndërtuar Kosovën dhe ndihmojnë Kosovën për ditë dhe mbrojnë sigurinë dhe kufirin Kosovës kanë bërë kërkesa specifike në mënyrë që të zbatohen për të arritur normalizimin e marrëdhënies midis Kosovës dhe Serbisë. Për ekspertin e çështjeve ndërkombëtare, Ledion Krysafi, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë pas kësaj ngjarje mund të quhet i vdekur dhe i kohë të vazhdohet. Në Kosovë sot është ditëzie kombëtare për policin që u vra nga serbët në krye të detyrës. Në një ceremoni homazhi është presidenti Avjosa Osmani e shpalli Afrim Bunjakun, hero të Kosovës. Presidentja Kosovës, Vjosa Osmani, në ceremoninë në nder të policit Afrim Bunjaku, i cili u vra në fshatin Banjsk në verit Kosovës, ka ndar shmimin post-mortem, urdhërin më të lartë të Republikës, heroi Kosovës, të cilin e pranuan familjarët. Heroizmi i ti le të na frymëzoj që të qëndrojmë të gjithë të bashkuar kundër forcave të errëta, kundër terrorizmit, kundër atyre që akoma mohojnë ekzistencën tonë dhe synojnë ta destabilizojnë shtetin tonë. E trashëgimia e tij le të na shërbejë si një kujtesë se heroinë janë për herë në mesin tonë. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në fjalimin e tij e vlerësoi kontributin e Bunjakut. Kreu i qeverisë së Kosovës deklaroi se përgjegjës për sulmin kanë qenë grupi armatosur rënd. Kurti tha se policia në veri tregoi profesionalizëm. Ku faltyre u parandalua një skenar kriminal dhe terrorist. Me veprimet e saj profesionale dhe të guximshme dje e pamundësuam një skenar më të gjërë kriminal e terrorist. Le ta themi qartë edhe sot sikur se dje. Afrim Bunjaku u vra gjatë një sulmi ndaj policëve të Kosovës dhe ndaj vetë shtetit tonë. Nga një grup personash shumë të armatosur dhe të pajisur rënd, të trajnuar profesionalisht dhe me plan, të përkrahur politikisht, të financuar materialisht dhe të mbështetur logistikisht nga Serbia. Fëmijët e Afrim Bunjakut, me plot emocion, shprehën krenarinë e tyre për babain, që sipas tyre është flijuar për lirinë e vendit. Para kohe, unë beta jetë, ku se kam besuar. Ikja jote, babi, në la një plak të madhe në zemra tona. Si të jetoj unë pa hojrojin tim. Hyra brenda në shtëpi dhe ty nuk të pash.
Për t'i dhënë lam të mirë në fundit policit të vrar, Afrim Bunjaku në Kosovë, sot ishin edhe dy ministrat shqiptare, jashtëm Igli Asani dhe ministri i brëndshëm, Taulant Balla, populli Kosovës dhe mbar Shqipëris, për ulet me nderim dhe respekt për para punës dhe kujtimit e erojit Republikës, i cili sakrifikoi jetën e ti për mbrojtjen e suveranitetit të Kosovës. Janë shprehur dy ministrat të cilët qëndruan krah familjarve, zyrtarve të lartë dhe përfaqësuesve të trupit diplomatik në Kosovë. Ndërkohë që edhe në Tiranë, në sheshin Nën Tereza, qytetarët ndezën qirinj në përkujtim të erojit të Kosovës, Afrim Bunjaku. Partia Socialiste fitoi Bashkinë e Kuksit me një rezultat edhe më të thellë sa Isafet Gjicit në 14 maj. Kryetari i ri Albert Halilaj e mundi kandidatin e Berishës me një avantazh prej 5600 votash. Pas fitores në Kukës filluan të binin tupanat, por kryetari i sapo zgjedhur mori vendimin e tij të parë të shtyrjen e festës për të solidarizuar me zinë e Kosovës. Albert Halilaj është kryetari i ri Bashkisë së Kuksit duke marrë një fitore edhe më të thellë se ajo e Safet Gjicit. Entuziastët ngritën në ajër edhe paneli Maikon, që përballoi thuajse i vetëm këtë fushat, në të cilën kandidati i Partisë Socialiste mori 13.000 vota, krahas 7.400 votave që mori rivali i vetëm nga opozita, Emri Vata. Dhe arsyet nuk mungonin. Për socialistët që në 14 maj fituan me vetëm 2.000 vota diferencë, ndërsa kjo e diel prodhoi një avantazh edhe më të thellë prej 5600 votash për majorancën. Albert Halilaj mundi kështu jo vetëm kandidatin e Berishës, por edhe vetë Safet Gjicin. Halilaj mori 1400 vota më shumë se para arsi i tij, i cili këtë proces e ka ndjekur nga televizori të Burgut, ku ndodhet prej 5 muajsh që nga publikimi i videoskandalit në zyrën e tij. Por ABC News, kryetari i ri Bashkisë Kukës dha këto zotime. Precedensisht, gjatë 4 viteve të ardhshme, me punë, me përkujdesje dhe me praninë pranë çdo qytetari, pranë çdo hallëzhiu të Kukësit. Qeveria Rama duhet prezent në çdo skaj të Kukësit për të përmirësuar çdo problem lidhe me infrastrukturën. Kuksianët, Edi Rama i falenderoi që në mëngjes, kur fitoria e PS-s dukej e pakthyeshme, kreu i qeverisë premton më shumë për Kukësin. Teksa nuk u shfaq në këtë bashki asnjë ditë gjatë zhvillimit të kësaj fushate lokale të parakohshme. Vendimi i parë i kryebashkiakut ishte ndalimi i tupanave dhe spostimi i festimit të fitores në një ditë tjetër për shkak të zisë kombëtare në Kosovë. Në një postim në Facebook, Halilaj thotë se është me Kosovën dhe përballë terroristëve, me Kosovën në zemër, që edhe kur është plag, është vetëm Europë. Pas humbjes, për të dytën herë në Kukës, grupimet në Partinë Demokratike po shkojnë drejt një dështimi të paralajmëruar. Kështu mendoni pse Nelezi ish kandidati për kryetari demokratëve, i bëri përgjegjës dyshen politike Berisha Meta për humbjen e thellë të kandidatit të opozitës për kryetar bashkie në zgjedhjet e së dielës. Gjithë veprimtaria e opozitës, qofte atyre që pretendojnë që mbaj vullën, qofte atyre të rithemelimit, gjatë gjithë kësaj periudhe, sidomos 2 vjeçare, pas 11 dhjetorit, është turpruese. Dhe kuptohet që kjo lloj mënyre të bërit politik, pa principe, pa rregulla, kuptohet do të arrinte të ditë që me ballafaqim, dy ballafaqimet e fundit elektorale, do kishte një dështim Basha Berisha të çdo kush që përfaqëson në një alternativë, zgjidhja më e thjeshtë që i shkon njerëzve në mend është largimi i tyre. Për shembull, në këtë moment fare mirë mund thuhet që meqense Berisha humbi thellë dhe me një rezultat turpërues, jo vetëm Kukësin, por ka humbur Tropojën, Shkodrën, ka humbur Kamzën. Domthonë janë një sër bashki bastione djatha që kanë humbur në mënyrë të turpshme, ashtu siç e thatë ju. Dhe normalisht diçku i shkon mend pse nuk largohet. Në rastin e humbjes Kukësit janë një sër arsyesh. Faktor qendror kuptohet që janë zoti Berisha dhe Meta dhe gjithë situata në cilën ndodhet Partia Demokratike.
Gjukata e posaçme dënon me 6 vite e 8 muaj burg Lefter Kokën, ish ministrin e mjedisit, pasi e shpalli atë fajtor lidhur me inceneratorin e Fierit. Ish vartësi i tij në ministri, Alqi Blako, u dënua me 2 vite e 8 muaj burg. Për administratorin e kompanisë së inceneratorit, Klodian Zoto, gjukata vendosi 8 vite burg, ndërsa janë shpallur të pafajshëm Arben Dervishi, Ariola Kodra dhe Juri Meraj. Ish ministri mjedisit Lefter Koka u dënua me 10 vite burg për dhënien me koncesion dhe ndërtimin e iniciatorit të Fierit, që në aplikim të gjykimit të shkurtuar, do të vuajë dënimin me 6 vite 8 muaj burg. Gjykata pranoi kërkesën e SPAK për Kokën, që e gjeti fajtor për akuzat e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave. Ndërsa ish vartësi i tij Alqi Blako, në cilësinë e sekretarit të ministrisë së mjedisit, u dënua me 4 vite burg dhe për shkak të gjykimit të shkurtuar, do të vuajë dënimin me 2 vite 8 muaj heqje lirie. Edhe pse SPA kërkoi dënimin me 7 vite burg për Blakon, gjykata e shpalli të pafajshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës të kryer në bashkëpunim dhe rikualifikoi veprën penale, duke e dënuar vetëm për shpërdorim detyre. Administratori kompanisë koncesionare Klodian Zoto u dënua me 8 vite burg. Ai u gjet fajtor për mashtrim me pasojë të rënda dhe krijim të skemave mashtruese, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror, ose i të zgjedhurve vendore kryer në bashkëpunim dhe pastrim parash. Ndërsa Arben Dervisha i akuzuar për falsifikim dokumentash dhe korrupsion pasiv në sektorin privat, u shpalli pafajshëm, edhe pse SPA kërkoi dënimin me 7 vite heqje lirie. Të pafajshëm u gjetën dhe Juri Meraj, administratori një prej kompanive që ka kryer punime në inceneratorin e Fierit, si dhe Ariola Kodra, në cilësinë administratore të kompanisë Integrated Energy. Për Imeraj, SPA kërkoi dënimin me 7 vite burg dhe për Kodrën 3 vite heqje lirie, ndërsa dënimi me burg u pezullua për Pëllumba Beshin, Regan Merdanin, Gentian Zilfën dhe Sabina Cena Imerin, dhe ato u vendosën në shërbim prove për 4 vitet e ardhshme. Florian Muça Azem Shateri u dënua me 2 vite burg, por u lirua nga qelia për shkak se përfunduan dënimin e kryer me kohën e mbajtjes në paraburgim. Ndërsa ish administratori i inceneratorit të Fierit Loran Dusha u shpalli pafajshëm për korrupsion aktiv, por u gjet fajtor për pastrim parash dhe u dënua me 7 vjet burg, ndërsa përfitoi ulje të dënimit me jetë të tretën dhe u dënua përfundimisht me 4 vjet e 8 muaj burg. Gjykata urdhëroi konfiskimin e një pasurie me sipërfaqe 789 metra katror në emër të Lefter Kokës, ndërsa vendosi heqjen e sekuestrës për 3 prona të tjera. Po kështu ju hoqë sekuestro edhe një apartamenti në pronësi të babaj të Alqi Blakos. Ndërsa inceneratori Fierit nuk do të administrohet më nga agjensia e pasurive të sekuestruara, pasi gjykata vendosi heqjen e sekuestrës. Korça, Pogradeci dhe Elbasani u përfshin sot nga stuhi breshëri. Rebeshjet shkaktuan në përmbytje të rrugëve dhe ndërprerje për pakorë të energjisë elektrike. Breshëri zbardhi rrugët e Pogradecit të hënën. Stuhia që nisi orët e para të mëngjesit zgjati për disa orë duke shkaktuar përmbytje të rrugëve kryesore. Përveç pranisë së ujit në akset e qytetit, rrebeshët nuk shkaktuan probleme. Me stuhi, breshër e shkarkesa elektrike, moti ishte në të gjithë juglindjen. Disa fshatra në zonat malore të bashkive të Pogradecit, Maliqit, Devollit dhe Kolonjës patën ndërprerje të furnizimit me energji elektrike. Në terrenu angazhuan ekipet e OSHE-s, të cilat riparuan defektet dhe kthyen situatën në normalitet. Në mesditë, moti u përkeqësua edhe në Elbasan. Për disa minuta, qyteti u përfshi nga një stuhi breshri. Reshjet e shiut që në disa qarqe, si Korçë, Shkodër, Kukës, Dibër, Lezhë dhe Elbasan, do të jenë intensive, pritet të zgjasin deri të martën. Në mesjavë, meteorologët parashikojnë përmirësim të motit dhe ngritje të temperaturave. Shtrenjtohen çmimet e naftës në tregjet ndërkombëtare pasi Rusia dhe Arabia Saudite njoftuan shkurtimin e prodhimit, një fuqi naftë që afrohet nivelit të 100 dollarëve. Vetëm në javët e fundit çmimet e naftës janë rritur me 10%.
Çmimi i naftës po i afrohet $100 për fuqi. Të hënën kontratat future të naftës Brent u rritën duke arritur në $93.9 për fuqi. Ky shtrëngtim në tregjet ndërkombëtare ka ardhur për shkak të shkurtimeve të prodhimit të naftës nga dy prodhuesit kryesor, Rusia dhe Arabia Saudita. Çmimet janë rritur me rreth 10% në javët e fundit, ndërsa pikpyetjet janë të mëdha se si do të vijojnë më tej, në një kohë që dy vendet kanë zgjatur shkurtimet e furnizimit deri në fund të këtij viti. Javën e kaluar, Moska ndaloi përkohësisht eksportet e benzinës dhe të naftës në shumicën e vendeve me qëllim stabilizimin e tregut të brendshëm, duke nxitur shqetësimet për furnizimin me këto lëndë. Megjithatë, çmimet e larta të naftës kanë favorizuar Rusinë, e cila ka rritur të ardhurat. Kremlini mblodhi $17.1 miliard nga eksportet e naftës së papërpunuar gjatë gushtit, nga $15.3 miliard që arkëtojnë në korrik, sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Degët e veterinarisë dhe agronomisë kanë qenë më të preferuarat këtë vit në shkollën e mesme bujqësore të Fierit. Bursat që ofron qeveria, si edhe mundësia për të integruar shpejt në tregun e punës, janë dre arsyet pse të rinjt kanë zgjedhur formimin profesional. As mjek dhe as inxhinier, këta të rinj në të ardhmen dëshirojnë të jenë agronom apo veteriner. Në bankat e shkollës mesme bujqësore, Rakip Kryeziu në Fier këtë vit janë ulur më shumë nxënës. Përveç pasionit për bujqësinë, bursa që përfitojnë dhe bashkëpunimi me institucionet arsimore italiane janë arsyet që kanë zgjedhur formimin profesional. Sidomos për vajzat, të gjitha vajzat që ndjekin arsimin profesional, këtë vit do të trajtohen me 1/2 e bursës së studimit. Investimet e shumta që kanë bërë në fushën e bujqësisë në vitet e fundit kanë rritur kërkesën e bizneseve për punëtorë të kualifikuar dhe kjo ka bërë të mundur që edhe kërkesat për studime në degët e bujqësisë dhe veterinarisë të jenë më të rritura këtë vit. Shkolla ka 6 drejtime, por dega më e kërkuar nga nxënësit është ajo e veterinarisë. Duke qenë se shkolla ka status në nivel kombëtar, ne kemi mundësi të regjistrojmë nga të gjitha qaqet e Shqipërisë. Vlen për të përmendur që ka një rritje të një interes të shtuar tek drejtimet bujqësi dhe veterinari në krahasim me vitin e kaluar. Shkolla e mesme bujqësore Rakip Kryeziu në Fier u jep mundësinë nxënësve të marrin arsim profesional dhe njëkohësisht jep njohuri dhe aftësi praktike që i nevojit e një fermeri, veterineri apo tekniku të mesëm. Kreu i Bashkisë Tiranës, Rion Velia, inspektoi dy shkolla në kryeqytet ku së fundmi janë ngritur mjedise rekreative. Këto hapësira në Tiranë që më parë mund të shërbenin dhe se event qëndrim për automjete e të rastit, janë kthyer në mjedise që i inkurajojnë lëvizjen e këmësorve. Rreth 1500 metër katror, rreth shkollave Gustav Mayer dhe Naim Frashri, por dhe Çerdhes 17 dhe Kopshtit 26, është kthyer në mjedisë rekreativ. Kryetari Bashkisë Erion Veliaj tha se përmes kësaj nisme, synohet që kryeqyteti të ketë rrugë dhe hapësira më të sigurta, sidomos për fëmijët. Fakti që nga shkolla në shkollë bëhet më e thjeshtë, njerëzit janë më mirë kuptues dhe i përgjigjen pyetjes çfarë është e rëndësishme në jetë me përgjigjen fëmijët dhe jo makina. Një makinë nuk mërzitet nëse parkon në bllokun tjetër, ama një fëmijë që duhet ecin shije dhe që këtu e gjen të bllokuar, sigurisht që humbet orën e parë dhe i shkakton një stres komunitetit. Kështu që unë besoj me një perimetër të institucioneve që mbrojnë shkollën, ku është një hapësirë e sigurt dhe me një urbanizim të sipërfaqes kemi krijuar vërtet atë që quhet buffer zone, pra një shtres sigurie ku fëmijët janë pjesë e një ekosistemi që në momentin që janë lëshuar nga pritet tek ai asfalt i kuq, kanë hyrë në një territor që është territori më i sigurt. Me këtë ndërhyrje, sipas Veliajt, shkon në 10 numri shkollave që kanë rrugë më të sigurta. Por unë besoj që kur funksionon në një komunitet si ky, i cili është zhvilluar me ndërtesa moderne, me institucione shtetërore, me disa tjera informale që kanë dalë mbi trotuar, pra kur në një vend që është, le themi, pasqyra tipike e tranzicionit të këtyre viteve funksionon, do thotë që njerëzit janë menderisht gati ta pranojnë ndryshimin shumë më shpejt se sa vite përpara. Sipas Veliajt, këtë vit do transformohen hapësirat dhe në 20 shkolla të tjera. Unë jam Arlin Disa, live nga Adana, dhe ky është ABC News.
Përplasje me armë zjarri përpara gjykatës së Izmirit në Turqi, dy grupe kriminale që po përballen në gjykatë për një vrasje në vitin 2020 kanë qelluar ndaj njëra tjetrës. Përpasoj një person ka humbur jetën dhe 5 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Viktima e kësaj përplasje ka mbetur një 20 vjeçar, ndërsa policia ka njoftuar se mbi këtë incident janë arrestuar 16 persona. Pas 30 vitesh në arati dhe 8 muaj në pranga, vdes bosi i Koza Nostrës Mateo Messina Denaro, 61 vjeçari, vuante prej kohësh nga një sëmundje rënd dhe së fundmi që ndronte të izoluar në masa të larta sigurie në spital. Ndëron jetë Mateo Messina Denaro, bosi i Koza Nostrës, shefi i mafjes italiane, i cili u arrestua në janar pas 3 dekadash në arati, ka vdekur në moshën 61 vjeçare nga kanceri. Bosi i drogës vuante nga kanceri në kohën kur u arrestua, mirëpo gjendja e tij shëndetësore u përkeqësua në javët e fundit. Ai u dërguar në një spital nga burgu i sigurisë së lartë në Italinë qendrore, ku më pas kishte rënë në koma të pakthyeshme. Denaro kaloi vetëm 8 muaj në burgun e vështirë për shkak të tumorit që ishte edhe shkaku kryesor për kapjen e tij në 16 janar. Më kapët prej sëmundjes, pa të nuk do të më kishit gjetur. I kishtë thënë ai me një ton provokues prokurorit të Palermos, gjatë marjes në pyetje pas arestimit. Denaro ishte dënuar për krime të shumta, për fshirë për rolin në planifikimin e vrasjeve të prokurorve antimafia, Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino, më 1992-shin. Ai ishte përgjegjës edhe për sulmet me bombë në Rom, Firenze dhe Milano më 1993-shin, ku si pasoi vdiqën 10 njerëz, si dhe për organizimin e rrëmbimit dhe vrasjes së një të mituri, 12 vjeç, në përpjekje për ta bindur baban e tij të mos dëshmonte në gjyq kundër mafias. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion të fundit informativ, të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni në webfaqen abc.news.pl, ndërsa transmetimet tona mund t'i dëgjoni dhe në valët e radios ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.